Ia një selfie me Lane në këtë pozicion strategjik ku është vendosur Marina Bay. Të vjen lehtësisht frymëzimit, shkre për sa më shumë foto, se dua edhe ta punoj në çik ndërkohë. Tani e kuptoj se shoh shpesh fotograf shqiptar nga këto anë. Në fakt, njërin për tyre e takova këtu në Marina Bay, fotografi i Kosovës dhe jo vetëm Artan Korenica dhe mësova shumë gjëra pikante për te. Një veçori si profesionist si kësaj fushë, ndryshe nga kolegët e ti, nuk përdor Photoshop, no Photoshop. Pra, që nga fix për ne, Artani, se edhe ti edhe unë nuk është se i kemi shumë qef këto filtrat. Jo, vërtet, ne dalim... Minimalist. Po tani më falë të dalësh gjithë verë në plajsh, në televizor, ashtu si që delë në plajsh, ku ka më... Më bio se kajsh. Ndërko, më duket shumë interesant kur mendoj se sa influencer, se sa persona që postojnë në Instagram, i transformojnë ato fotot edhe duken krejtësisht të ndryshëm me jetën reale. Duket një vendim goxha i guximshëm ky i Artanit, edhe më ka bërë shumë kurioz për të parë dhe intervistën. Këtë set që ju improvizuat këtu? Set, intervist, i kishte humor, të gjitha të përfshira, kështu që le ta ndjekim. Më fali, dua t'ju ndërpres tako Artan Korenica, edhe në pikë të vapës, bën art. Që sa bukër, që qysh më unalë, t'ashtë adeshte me thëmë për unalë, pak unë për nalë, apo qysh? O, nuk për të ndalë, pse pikrish ky lokacion? Ky lokacion, në pëlqejnë eve shumë, përshka këse sidomos që kja pjesa me shkallë të bardha, edhe i ka kombinimin me të zeza, kështu që mundet më arë shumë në sy, dhe këto ka këtu sa i zgjellëm, që pakes më dok pakes ma e egrë ashtu. Më egrë Nita? Se Nita nuk do këtë kur Nita Krasniqi mësa. Po, Luku e bën edhe Nitën, më dok pak ma e egrë, dhe me këto ka këtu sa e bëhet ma e egrë. Futemi pak në mes, edhe pse po më duket vetja shumë e shkurtër sot. Nita Krasniqi, modele, moderator në Klan Kosova, edhe pse jemi në 40 gradë shkëlqen. A t'ulemi pak se më duket vetja shumë e shkurtër. Jo, nuk duket vetja, po jesh. A me njërë, 178. 178 jam. Artana, zërë ytë është bërë shumë i famshëm në TikTok. Po efe, qatë. Qo mjekre, qatë, relax, aha. Qatë ty. Asë një punë matë meshme nuk e patëm me të në kitë karrierë të jetës të me që i këmbu. Nishën ekspozita, nishën firma, nishën dokumentare, nishën punime, ti u kapëm e një zotë. Ashtë që qëfar gazetare, je po hajde të ashtë, hajde të krymë edhe këtë pjesë. Qatë ty. Hajde, qatë. Në një shkrepë jam dhe bukur që ki bërë nga këtët Big Brother, cili për që më shumë? Nga këtët Big Brother i të konë Olta. Olta Gjegjari, e ke patur punin shumë të vështirë në fakt. Po, tash, shka që e me vështirë nuk e di, po aja është shumë bashkëpunuse, për mu kje shumë e mirë, edhe t'jep mundësi, sepse edhe aja kje shumë kreative, e me një qasë i setit Big Brother kërë bëndu të më konë shumë simple, nuk ka nevoj me unë ngarku shumë, po Olta kje ma kreativja nga të gjitha vajzat, kështu që aje të kuptua, ka nevoj me të qitë subtitles për me nga kuptua, aje nga regull dhe e këtë. Artan, ti di që unë e ti kuptuami shumë. Po thëmë, kështu nëse ka nevoj që ti qesim për këthimin atë. Shqipën perfect, mua, marvelous të shkon shumë. Tani, Nita e thashtë të një filim, shkëllqen, e bukur, a është të lejtë e jeshtë modele, në thuj pak vështërsit për këtë pjesën e ushqimit, regjimit? Unë gjithmonë kom kujdes, prej e vogël, kërë kom pa që po du me ndje këtë profesion, kom pas kujdes në ushqim, gjithmonë, sidomos natën mundohem mësë me hunger fare, gjithashtu dhe me fitness e mirë mbaj trupin, mundohem të shkoj samo regullisht, për me qenë në vijë gjithmonë, se pasaj Artane, sa të të Artani, se Artani nuk po dhe gjënë tani. Që ke bo kështu, që ke bo që? Që të të Artani, hajtë se s'ka problem se qëto 2 kile që i kështu, Photoshop e shtu. Jo,
Artoni... Edhe të vendos në set. Jo, Artoni është ai tipi fotografit që ta bën, rregullon mirë, duk mirë se unë Photoshop nuk përdore. Okej. Okay. Domethënë është gjë shumë e mirë, domethënë Artan në Korenica nuk përdor Photoshop. Kujdesuni, ashtu siç duhet, se do të nxjerr bio. A po kuptojmë pse domethënë nuk të bëj ty Photoshop? E kuptova shumë mirë, punë të... Unë të lutëm të tua, jo, nuk bënë. E di, unë thash pse ma ka shty disa herë Photoshop-in, e kuptova tani. Ma e një dhjet të vogël edhe për vendit dhe për fotot edhe nuk jera nevojasur në Photoshop as ti edhe duke shtu si si e... Minus 5 kg. Vajzao, bo bolë sepse tash këtë djeli ik edhe mund duhet. Ne vajzat nuk kemi të ngo, por po e kuptoj halin tonë, kështu që vazhdo Photoshopin, Photoshopin edhe të biznis pas taj parë? Po pas taj krymë edhe një paket ma i qetë, sa pëshit tash asë nuk mui me e kontrolu, sepse hala nuk e kumë përfundu setin ashtu si që duhe. Kështu që në letë e qetë, e merë dhe stafin, edhe ikni atje ke pishina, freskohën i dherë sa të dhjurë. Ika, ika! Nuk e di pse po piju në ujë, se unë nuk u lodha shumë. Po, vetëm duket parë ty me gjithë këtë pasion. Kjo pasion është, unë e tashti mu i me fol për ata qaty, a dim se ata mune ata qaty. Dhe më thonë, a pishoj sepse unë kur jem të fotografu, seriosisht unë nuk e di asë që jem të bo, asë që jem të fol, asë që jem të thonë, për shkak se futëm të personin trupë dhe dura me nëzirë ata që e kom imaginu, sepse unë e pregatit nga para fotoshootit, si sta thash edhe ma heret, me ndoj për robat, me ndoj për stilin, me ndoj për dukjen, me ndoj për lokacionin, edhe momentin që jem gati me fotografu, mas të fut nga krejta të mrena për me nëzirë, ma të mirën që di me nëzirë. Unë sa doja të të bëja një pyetje që ti ki gjithë këto vite, pa fund vite dhe i ki rezistuar kohës, duke që ndruar gjithmonë në top, po me sa duke ky qenë ka sekreti. Po, për me qëndru në top, duhesh me shku dhe në emisionin... Shqime on top. Kështë që për që ata dhe unë jam on top. Shqiptarët për shkëlqenë në mbarë botën. Si shpigohet? Unë me ndoj që jemi si dhe mos në profesionet individuale, jemi shumë të fort, por nuk e din ashtë aja etja që gjithmonë kemi pas qefë me bodi shka dhe nuk e kemi pas atë mundësi. Momentin që u liru në pakës, shpërthym. Unë e kom pa vetë, kur kom shku në Amerikë dhe me thonë kom darë gjithësysh me studiu, me shku në shkollë, me punu, me së më unalë, e kom përshtypin që aja që na kanë majtë, momentin që u liru në pakës, erdhëm deri në qëtë pikë ku jemi. Mirë, flasim për fotografin, për modelet, me Instagramin, me rrjetet sociale. Mendon që këto gjëra kanë ndikuar për keq dhe a ka modele kaq shumë e vërtet sepse poshtohen shumë me Instagramin? Dhe kundërshton Instagrami ose më saktë modelja në Instagram dhe modelja në realitet, që është reale në profesionin e vetë? Po tashëm varet për cilën pjesë folim. Nëse folim për shembull për pjesën e Amerikës, ku na unë për veti kom punu një periudhë të gjatë e kanë shumë punë zakonshme edhe ato janë ato në Instagram. Po fatkeqësisht, modelet tona që janë shumica që mundi mi pa në Instagram, i kanë aplikacionet, i kanë Photoshopin, po e mrin deri në çat pikë që besom asaja nuk e një vetën. E lemo na që nuk e një, ose na besojmë që aja është që ashtu, po kur e shenë në realitet është komplet e ndryshe. Por nëse folim për një ma për modelet që punojnë shumë mirë, edhe këto disa prej shqiptareve tona, e përdojnë mirë, po shumica e kanë qështë shumë fake fotografinë, sa që unë e folim edhe ma heret, unë për veti jam i dalun, që kom qef shumë pak me i prejk Photoshop, punoj shumë për gatit në nëset, për me i punu të e për pak që mu i me thonë një 5% ose një 10%. A qëfar duhet ketë një modele profesioniste si pas teje? Dhe me thonë, gjithmonë gjatësia preferohet, po qëka është e bukrat e një modele, ose pse zakonisht funksionojnë disa prej modeleve që jenë karakteristike. Për shumë, ka plot modele, është njën e për atëve modeleve që i ka dhëmët, e ka hapsinë dhëmët që është shumë e veçantë, ose e ka një hunë pakës matë veçantë, e ato jenë karakteristike, pse jenë karakteristike, sepse është shumë letë me u dalu prej modeleve, kur e bën një reklam, është shumë letë me e kap cila modele është.
po lipin ftyra karakteristike, që mos ta quajmë të bukura, se bukura prap nuk ka kufi, po karakteristike është shumë e rëndësishme. Si e preferon ti kur e fotografon? Mu gjithmonë më pëlqejnë, gjithashtu unë e lidha shumë, e kam me që edhe ma përpara kom punu me filmin, unë mu më pëlqejnë më konë pak ma shumë ka aktrimi, më konë pak ma shumë aktore, më pëlqejnë më konë gjithashtu karakteristike, mës më konë ajo e bukra, perfektja, me trupin e me... Jo pro operacioneve? Edhe ajo, dhe me thonë është, po mu më pëlqejnë me pas fëtyra interesante, për shumë si që që kena dhe shumë shpeshe për mene, po së kemi qenë e bo se është shumë e bugur, e kemi e mine që në mullin që është super fëtyrë karakteristike. Tani, ti punon me shumë bajzë, jo vetë modele, artiste dhe shumë profesionet e tjera. A bën gjeloze? A duan të gjithë vëmëndjen tënde? Po kjo është, ma ka pas tonë, Fadil Berisha njëherë një thanje shumë mirë, pa tonë artan, pa u konë psikologi mirë, nuk mund është më konë fotografi mirë. Edhe më kurse këmë kuptu. Po puna jone e bënë sepse kritë kanë qef me punu me matë mirë, cilin do profesion, kritë kemi qef me e majtë për veti. Po unë e kom një mënyrë të punës, po e kom dhe komunikimin e kom shumë të mirë, sepse e bën eksperienca, edhe unë si vajzat, si djemë, si çdo klient që është, unë i bëj mundi rahat shumë, sepse para fotoshutit gjithmonë i takoj, folim për konceptin, se du njëherë me e pa kush është personi, që farë karakteri është nëse s'kum punu ma për para. Edhe momentin që e bëj pakës për veti, mas të unë jem në regullë për me punu. Po një modele që mund të dalë gjatë gjithë natës, parti edhe ditin tjetër është po njësoj gati për punë profesioniste. Nuk ekziston. Nuk ekziston as. Jo. A di pse, sepse nuk mundesh me dalë me bo party edhe të nesër me pas photoshoot për shkak të fytyrës, për shkak të lodhjes e modelet. Një ditë para photoshootit flajnë shumë herët ora 9 ose ora 10 edhe zgjohen shumë herët për shkak se i kanë sytë të pushueshme dhe preferohet në çat mënyrë me punu. Kështu që s'na the asnjë. Ekspozita e fundit mirë se vinin në tavolinë. Na thuaj pak për këtë projekt, si kanë qenë reagimet, jo vetëm nga shqiptarët, po edhe nga të huajt. E patëm ekspozitën tash në fund e patëm Tiranë, para Tiranës kemi qenë në Vjenë, dhe më thonë të hujt më pëlqej shumë sepse koncepti është edhe filmin, kur e shesi film nuk folet asë një gjuhu, dhe më thonë është një 24 orë i zonjes, që ka ndodhë gjatë 24 orëve të saj, jenë edhe 20 fotografi me konceptet të ndryshme. Njëna për koncepteve është, jenë figurat e shahut, baba i është i ullën në këtë anë, e ka leviz një figurë dhe një e pret më ardhë djali me leviz tjetërën. Që më interesë kjo shumë që ka mundet me ndodhë me këtat hujt, po edhe i pytësha, a e kitë kjartë, a kitë shka që se ki kuptu, po me ka sa mora unë informata ka shku te për mirë edhe në Tiranë e pritën shumë mirë, mo në Kosovë s'ka diskutim, ke super mirë. Ani, qëfar projekte që do kesh në vijim? Ky projekte që jam unë të ashtu punu, e kemi edhe në disa vendet të Kosovës shfaqe derin shtator, jemi të bogati shtatorin, tëtorin, kena me ikin e Kretë Evropën, dhe nëntorin e kemi po shkojmë New York, edhe unë jam të bo qmas me lidhet e mija, me mundësit e mija që kemi me e fut në MoMA Muze. Nëse e futim aty, atër unë jam në regullë me këtë preja, kështu që kjo është misioni im, që unë po përvoj me e qutë deri atje këtë projekt. Mirë, për post Fadil Berishës, fotografi më i preferuar për ty? Po mirë, okej, okay, mu i me thonë që për shumë e ndrit mërtiri më polqen, është i mirë si fotograf, është edhe kë Arman Salabanda që më polqen shumë mirë stil, e tash e ka stil tjetë dhe me thonë, për shumë ta, pe i përmeni 2-3 në kuptimin që t'jam edhe unë e korekt me stilet e tëme, sepse asimori nuk e ka dhe unë e mendoj që edhe unë e kom një stil tjetër, se cili kemi ndryshë stil. Qëpar mund qëtë stilit? Unë punoj dhe besoj që dritë naturale e di shumë mirë për shkak të Fadil Berishës, edhe shka, unë e besoj shka di shumë mirë, sepse kom kalu në qaqësetet të mëdhaja në jetë dhe të ndryshme me stilista, me make-up artista, e syni jam është i edukun me pa gjana të bukra, të thjeshta dhe naturale. Bravo. Dhe e mbyllim me kaq. Kur do i bësh pushimet, a pushon do njëherë? Unë e po ke stacionin e radhës. Stacionin e radhës për herë të parë, me shumë dëshirë do t'i qojmë fëmijet nga jugu, se kanë pas një herë jugun, kështu që e kena bo bashkë me Blertën, më shku në fund të gushtit do t'ikim se bashku dhe ta njeftoj fëmijet e mi me jugun. Faleminderit shumë për këtë intervistë. Qaty edhe një. Qaty, po shpresoj që nuk ki nevoj me titru, me që titra shka e më të foli, shala ju në Shqipni, po e kuptoni shka po foli, a? A që sa humor ka. A përshë, po bësoj që e kanë kuptu. Si ti e ki dhe humorin, brënda. Faleminderit. Po shpresoj që u kuptuar. Je kuptuar.
Kujtes, kujtes, eni, kujtes të dashur, miq, kudo që jeni, në ska, në qadër, në makinë. Merri me veti Inalia Dry Tanning Oil, sepse do keni një lëkurë të bronzë, të hidratuar, të butë, të bukur, dhe mbi të gjitha të mbrojtur me SPF 30. Inalia Dry Tanning Oil i gjithë shkëlqimi diellit në lëkurën tuaj. Ku e gjeni në të gjitha farmacitë më të mira? Ka publicitet, rikthehemi pas pak. Wait. Prit një sekond. Kjo qenë ka fantastike. Universiteti Western Balkans në bashkëpunim me Universitetin e Cambridge-it ka ndërtuar për herë të parë në Shqipëri dhe rajon një program mjekësie krejtësisht në gjuhën angleze me kurrikula të hartuara nga ekspertët më të mirë të Cambridge-it duke sjell në Shqipëri teknologjinë më të fundit në pushin e mjekësisë. Jo vetëm kaq, në Universitetin Western Balkans ti mund të studiosh dhe njëkohësisht të praktikosh duke punuar në një nga kompanitë partnere të universitetit nëpërmjet programit EPIC. Education Practice Integrated Curriculum dhe të paguash për punën e kryer. Dhe eja tani zbulon më shumë. Prit. Ky qen ka momenti i lajmit ditës, prit, se kam edhe unë një shumë të bukur. Keni filluar të bëni fotot e verës, por nuk ju pëlqen profili juaj? Tashmë e dini ku të drejtoheni, në Kate Day Hospital, spitalin e vetëm të licencuar në vend për realizimin e kirurgjisë estetike, ku ju mund të realizoni rimodelimin e hundës, por jo vetëm, duke qenë se mund të korrigjoni edhe problemet që mund të keni me frymarrjen. Rimodelimi i hundës në Kate kryhet me teknikën e mbyllur që ndryshe nga teknika e hapur nuk lë asnjë shenjë, nuk ka dhimbje, rikuperimi është më i shpejtë dhe koha e kryerjes së ndërhyrjes është më e shkurtër. Nëse doni të dini se si mund të duket hunda juaj pas ndërhyrjes, shkruani në këtë numër telefoni 069-33-16-700 dhe Kate do t'ju dërgoj një skicë të personalizuar. Përfitoni një konsult falas duke telefonuar në 068-2622 ose vizitoni kate.al. Tani mund vazhdojmë. Lirshëm.